1250 km katror sot. Atëherë ishte 42 km mbaronte ke Diga Liçenit, ke Pallati me Shigjeta, në Kino Studio dhe në Sauk. Ajo ishte Tirana vjetër. E morëm Tiranën me 7 orë ujë. Sot Tirana është me 20 orë ujë, në disa lagje 24 dhe nuk e mbyllim këtë mandat pa u siguruar që edhe në katin më të lartë, me të njëjtin presion dhe me të njëjtin orar, japim ujë me kot plot të një Tirane që e gjetëm të falimentuar me ushqyes. Dua të falenderoj shumë kolegët e ndërmarrjes sonë DPN-3-shit, kolegët që merren me çerdhet, me kopshtet, me shkollat. Nëse ka një gjë që jam krenar sot dhe që e kemi të gjithë kokën lartë, si çerdhet, kopshtet dhe shkollat e Tiranës nuk kanë republikë, nuk kanë Ballkan, ditë ju them që nuk ka dhe një pjesë të madhe të bashkimit Europian, se mund të kenë bërë që në kone mbas luftës. Sot të shkosh ke shkolla Kosova ka lezet, të shkosh ke Sami Frashi ka lezet, të shkosh sot e Besnik Sykja ka lezet, të shkosh sot e Qajupi ka lezet, të shkosh sot e Partizani ka lezet, të shkosh sot tek Musineko Galari që do hapet shumë shpejt, tek Emin Duraku që do hapet shumë shpejt, të Asim Vokshi që sapo kemi hapur, tek Bashkim Fino, tek Vaçezela, tek Kristof Frashri, tek pa fund, nuk i majmen, janë bo, mbi 20 shkolla. Dhe kur mendoj që si mirë mbahen, se si kujdesemi për fëmijët, që janë drita e syrit, që fëmijët që pritet na e besojnë çdo ditë, është vërtet një krenari e jashtëzakonshme dhe juroj dhe punëtorëve të PN3-shit gëzuar edhe një ditë pushimi, një ditë reflektimi dhe një ditë mirënjohje për secilin prej tyre. Ne kemi një pafundësi ndërmarrjesh, ndërkohë që sot jam mirënjohës shumë për kolegët tanë pas Mondon që ishte këtu ndoshta largohet e shkreta gjithmonë për një emergjencë, dikush merë se ka një vaki, për shërbimin ton funeral. Bashkia është nga të vetëm e ditë institucione që lidhet me robin që ditën kur lindë dhe merë certifikatën e lindjes dhe shportën e bebit, deri në ditën kur dahet nga kjo botë dhe është në stacionin e fundit, dhe dua ta falenderoj që në atë gjendje katrahur që ne gjetëm, është shumë kollaj sot të shofësh qimen aty ku ke traun, ke syriot, po ta shikoje si ishte Tirana edhe ke stacioni i fundit, ishte një trishtim i madh. Kështu që dhe për ata që bën një punë të trisht, po të dobishme të qytetit, për të përcjellë me dinjitet një falënderim të jashtëzakonshëm, jemi duke parë menarin disa hapësira të tjera. Ne do të kemi dy varreza të tjera të qytetit, një në pjesën jugore në zonën e Vaçarit, një po shohim këtej në pjesën le të themi mbi autostradë në pjesën e Farkës, për të siguruar që kemi dy parcela të tjera dinjitoze që edhe kur tikim nga kjo botë është e pashmangshme të shkojmë me dinjitet. Edhe themi që në këtë qytet kemi lënë gjurmë nga sheshi Skënderbej deri në Zallbastar dhe kemi sjell cilësi nga stacioni i parë ku njeriu lind deri në stacionin e fundit ku përcillet me dinjitet nga kjo botë, dhe për këtë ju falenderoj nga zemra të gjithëve. Jam i sigurt që ka shumë ndërmarrje, shumë institucione të tjera që ndoshta ai kam harruar, po bëhet një punë jashtëzakonshme ke sportet, një punë jashtëzakonshme ke rinia, ku shoh çunat dhe gocat me dhjeta që na nderojnë dhe them ja ka vlejt mundi, sherri, çdo gjë e kemi bërë me sherr. Ju kujtohet sherri i parë ishte për këndin e lodrave. Vinte presidenti i Republikës, vinte deputeti me pistolet. Të njëjtët njerëz që shtyhen aty për ditë, themi na lini të punojmë. Kur ne shqiptarët punojmë bëjmë gjëra të mrekullueshme. Kur ne shqiptarët i themi punës plaç, atëherë ngelim klas, harxojmë kohën, harxojmë momentin, na ikën dita. Ndaj dhe them për gjithë ata që shtyhen, për gjithë ata që çirren, për gjithë ata që vjellin vrerë non-stop nëpër televizion e Bashkinë e Tiranës, nuk e kanë me ju. Se e shijojnë lezetin që ju shtrit vlera pronës, ju shtrit vlera shtëpisë. E kanë me mua, se duke rënë kryetarit të bashkisë, kapin dhe i vil tjetër. Duke rënë kryetarit të bashkisë, kapin edhe një zarf tjetër. Duke rënë kryetarit të bashkisë, mendojnë që do dorëzohem dhe do lodhem dhe do ta ndërpres këtë kontribut. Jam më i fort, jam më i vendosur, jam më energjik se kur që këtë qytet ta çojmë përpara dhe siç është pa